Skanderbeu është eliminuar më rëmë në qemal stafa pas gjuetje së një mëdhjetë metër shëve, ndërsa Kuksi ashtu si shprite ka pësuar në transfert humbjene dytë për balë turqve të trapëzo sportit. Dy ekipe që surprizuan këtë vitë mbetën i ashtë garës, por për Skanderbeun, kalimi për e të pari një ekipi në fazën e grupeve në Europa Ligi shte shumë afer. Korqarët kanë luetur mirë në pjesën e partë të lojës dhe kanë arritur të shënoj në minutën e një zetë ma antë ribajt. Vendasi dominuan gjusëmën tjetër të, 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 të pjesës e parë, por pak të juar të pasra shënimi, Ana tjetër Ukraina si zbritën disa herë rrezikshëm në vetëm ndërhyrjet portieri wow, e portierit Shehu au mohuan golin. Fillimi i pjesës së dytë e gjeti Skënderbeun më pak agresiv dhe ukrainasit pak nga pak nisën të marrin kontrollin e lojës. Gjithsesi korçarët arritën të mbyllin 120 minuta pa pasur gol e gjithçka u la të me gjuajtjen e 11 metrëshave. Orges Shei prej dy penallti, ajsa dhe portieri i Çernomordës. Nërsa diferencen e bëri penaltia e humbur prej Orelsit, lojtarit më të mirë të ndeshje së djeshme i cili goditi traversën. Me një rezultat, 6-7 pas gjuetje së penaltive, Ukrajinësit u kualifikuan për fazën e grupeve të Europa League. Kuksi provojë të pamundurën, por nuk ja dori në bandë bënde historinë në transfertën të në Turkën dhe i trabzun ku humbi me rezultatin 3-1.